Të dashur të leshikusë të televizionit të shqiptarve të Amerikës për shëndetje, këdojmë këtu me më tonë informative. Kuvëndi i Malitë Zizi rëzonë qeverinë, po e ardhëmja. Kuvëndi i Malitë Zizi me emocioninë e mos besimit për qeverinë e kryministisë Zdravko Kryvop Kapic, me çka fund mandanti i kësaj qeverinë. Për shkarkimin votuan 23 deputet, nërsa kunder ishin 11, nga 31 deputet 54 votuan. Për e qeverisë votuan gjithë partitë opozitare të udejqorën nga partia demokratike socialiste e Milo Gjukanovicit dhe partitë e koalicionit të teritanishëm, Levizja Qydetare Ura dhe Sivis. Si pas kushtetutës së marit të zi, qeveria e Krivo Kapicit do të vazhdojt punoj dhe e në zjedhën e qeverisë rre. Votimi i mos besimit i hap rrugën procesit të negociatave për formimin e qeverisë re. Qeveria e Krivo Kapiçit e afërt me Kishën Ortodokse Serbe u zgjodh më 4 dhjetor të vitit 2020 me votat e Frontit Demokratik Pro Serb, të Demokratëve dhe të Lëvizjes Qytetare Ura. Këto parti, në poshtëm Partinë Demokratike të Socialistëve DPS-in në zgjedhjet e kushtit të atij viti. Por Prej se është formuar në djetor të vitit 2020, kabineti Krivo Kapiqit është përshkruar në grindje me disë partnerve të koalicionit, atyre pro-sërb dhe pro-evropian, që gjë ka quar në të kure në mbështetis publike për të. Mocioni i mos besimit është iniciuar nga Levizia Ura, u dhe gjësësët cilës është zëvënskërministri dhe rritanishëm, shqiptari Dritan Ampazovicë. Më herët, demokratët që ishin pjesë e koalicionit deri tani reaguan ashpër ndaj nismës për rëzimin e qeverisë së Kriu Kapiçit, kryesisht për faktin se nisma do të votojë me votat e opozitës. Boris Bogdanovic, nga demokratët, e cilësoi iniciativën si tradhti. Ata që premtojnë një gjë dhe bëjnë një gjë tjetër, përfundojnë me DPS-in. Ne nuk kemi mesazh tjetër përveç tradhtisë. Kuvendi i të Zi, Gjatë ditës së premte refuzoi të diskutojë propozimin e Krivo Kapiçit për shkurtimin e mandatit legjislativ. Shumica e deputetëve abstenuan gjatë votimit për të mos e futur atë në pikë në rendite. Nga 77 deputet, vetëm 29 votuan për debatin për shkurtimin e mandatit të Kuvendit, kryesisht ata nga Fronti Demokratik dhe Mali i Zi Demokratik, kurse abstenuan kryesisht deputetët nga opozita. Synimi i Krivo Kapiçit ishte shpallja e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare në rast të shkurtimit të mandatit të kuvendit. Epilogu i krizës politike, cili do të jetë Votimi i mocionit të mosbesimit paraqet epilogun e kësaj krize politike që nga formimi i qeverisë së Zdravko Krivokapiçit me 4 dhjetor të, të vitit 2020. Qeveria që është në fillim nuk e ka pasur mbështetjen e plotë të shumicës parlamentare në kuvend, kurse konfliktet më të mëdha kanë shpërthyer mes Krivokapiçit dhe Frontit Demokratik. Një pjesë e partive në pushtet për disa muaj ka bojkotuar punën e kuvendit, kurse muajt e fundit ka ardhur deri tek ndarja në mesin e ministrave atyre Besnik të kryeministit Krivo Kapiç dhe zëvendës kryeministit Abazovic. Në deklaratën e fundit publike të 3 shkurtit, Krivokapiqi tha se ishte i vetëdijshëm se nuk do të jetë më kryeminist dhe se qeveria e tij do të rrëzohet. Ai akuzoi se vonë se kryeministri Nabazovic se kishte planifikuar të rrëzonte qeverinë shumë kohë më parë dhe se presidenti Malesës Milo Gjukanoviç është gjithashtu pjesëmarrës në këtë marrëveshje. Nga ana tjetër, Abazovic ka thënë se pas rënës së qeverisë së Krivokapiqit do të fillojnë bisedimet për formimin e një pushteti të ri ekzekutiv që ka disa opsione duke përfshirë edhe zgjedhjet e parakoshme. Të pak e nachur amenismën për rëzimin e qeveris, disa parti politike dhe organizatat të afrta me kishën ortodokse sërbe, ka njësur protestat në rrugë, duke kërkuar që partit e shumicës të deri të anishme parlamentare të arrinë marveshje për formimin e qeverisë re. Zëvën skriministit dhe koordinatori i shërbimet siguris, Dritan Abasovici, ka thënë se situata e siguris në Maltëzi është e qetë. Kështu mund të ndodhë që për herë të parë në historinë e malit të zi të kryojt mundësia për të pasur nëse do të ketë një qeveri të pakicës një kryeministër shqiptar që do tjetë zoti Dritan Abazovic me gjithëse a i nuk ka ardhur në pushtet si një mbështetë si partive politike shqiptare por më te për si një kozmopolit dhe një kryeministër i cili ka dasho rrugën evropiane të malit të zi dhe ashur të lëshikues të televizionit të shqiptarve të Amerikës në këtu i dham fund me mëson informative. <fri>